Shikues të dashur, mirë se vini në Barber Shok. Si çdo të shtunë, edhe këtë shtunë kena super show për ju. E sonte i kam dy artista të cilët janë më të qartë në ato që bojnë, e kam profesionet ndryshme. E ata janë Noriku, Dosti jam edhe Besha. Mirë se vini. Norik, Bes, çu po kaloni? Mirë se dashur. Nuk okay. Ne ja për njerë mirë, në ashtë që është kjo vend i moshkëve këtë, kështë që... Ketë janë. Edhe kitë ma biti të berbiri bërë. Ketë, edhe kitë sekretët në adim me të berbiri. Po unë edhe nuk e përmenë asë që a bënë ju, se po mene i kitë Kosovë adin që në Rigo ju jeni fotografi ma i mire. Edhe Bezhë është një ndër tatu artistat ma të mirë që janë në Kosovë. Po përveç asoj edhe bënë edhe shumë sene tjera që edhe kena mi diskutushat ta mën mua betë berbetski dhe me thunë. E kena edhe berberin me neve këtu vendosin. Vendosin e cili po duket mrekullueshëm. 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 Këtu janë pota. Me cilin prej të në dhe dosa pianis. Po pianisëm për në Rikot. Ta një kalujem të Besha. Vish Besha dhëtë me heka puqin, ma ne a vish kam jekra ka ma. Jo, vish kam jekra, se Besha... Shko, ma... Shko, ma... Shko, ma... Shko, ma... Aste dhe një gjurit ndryqimi për Besha, sa... Vizdojna dhe... Po në shkëllqeni, po në shkëllqeni. Tregëm një vendas nësë, ja? Nga bugujnë a pak në abezë, që Besha në të tretë në rendë, ta mund si të verberi. Tregëm një sot shpesh e vizitoni... A po shumë në rendë? Ja, në shumë në A ju ka ndodhë në abi është i verberi pa rendë? E gjo, në e këm pas, e këm papi balkon në shpizë berberin, edhe i këm thonë për rritë balkon, ku të vjetë rrëhane. Se me të të mbu me do. Pas këtë berberin, e këm pas shumë të nga dretorja. Qa është? Sa i kushtë një rëndësi, lukët? Nëse e do fojtë për flokë. Po për flokë, se në është ta me i kapë zëmanë. O nësë kam qa mi kushtu rëndësi një rëzhinet. A për jenë vetë? Po vetë. Së nërej? Do për këndëro të... Unë jam njësë që një 4-5 jetë. A përden se sështë që më kam bo për shtypje gjëtë. Kër pesho vetë në fotografia, gjithë unë jam dyqyrë shti pa qatë dhe paru mirë. Kem fokustu shumë në karierë, në punë, e nuk më ka interesu vetë vetja. A dhe në që përdo këna. Po se arre kërë kom qenë të një salan këtu. Tu i pritë një nusë një dhondrë dhe a i vishë kom po atë berbiri, më ka kapë dhe më ka ngrirë dhe më ka ullë dhe katastrofë dhe dukë është ase ishtë dikon dhe të gushtë në i kishim bo një përmi 50 dosë më nështë në qatë kohë edhe më ndina harron krejt, harron për vetën, harron krejt edhe më qëkërë kom po vetën unë ndryshova. Shkë i jeta me nusë dhe me dhondrë. Ja, ka shush ma pak se fatmirësisht vitin e kalumë kemi do me thënë dorës ma të kanë qenë ndalume edhe kështu që ka qenë i fatimirës që... Për që ata e shurëzove rosin mu martu për vete, ja? Po, jo një martu, këjtë po më tëne e këtë di që ku më buë që ashtë e zbo në dorës. Alla i le kushtë e buë një fatë do të ndorës në tonë. Pra në dorës më s'ku më buë. Se s'mu ishe vetë mi buë, garant. Dorës më s'kena posë, kena posë maj vitin e kalumë buë. Do me thonë 2020-ën, po fatët në një ndi, do me thonë këna qenë Sri Lankë, Sri Lankë ka shumë ofër me ndinë, e ku marë një indianë se Sri Lankë nuk ishë fotografa, edhe pëse shtet shumë i madhë, po fotografa s'kështë mirë. Qështë dhe në Sri Lankë s'kështë fotografa? Të mirë, të mirë, të profesional, ja denë që ka këmë po për punëve, unë jam e një forum në Facebook që jam dikon, kam fotograf dhe videograf që jam përmi 30.000, kom shkrytë aty në grupë, mu kanë lejmëru, cili më ka përqyme portfolio, kom thirë, edhe pse kom punu në shumicën e kusë edhe me ta, se edhe mu marrë është pak shtirë me ndja, se anglishtën e kanë shumë të keqe. Në Maldivë, më ndina kërë nga shku mazë dhe dite, atje ka qenë fotografi në hotel, a ju ka qenë shumë i mirë, ma letë me komuniku dhe anglishtën e kishtë mirë, se ishë praktikë ku po gëtë aty, dhe ishë vendas i Maldiveve, edhe ajmi ka po shumë të mirë a fotografi, ishë që... A ke i qatë të ndonë së më e pa që? I për qatë t'ju më njëzë, që ta fatë më njëzë, edhe pse pi, me thonë, ty ditë ma jere të ku ndonë së më e titit. Edhe më ndina me njerë ma sesoj në mund karo mu marrë shumë e dosën e titit, se i ka pas 3 dosën, faktikisht taj. E më ndinë për njerë e pëpëp, i në njëzë për... A në vendohë se sot kom e të busë së për shumë e kërë? Kismet. A ki qenë? Qenë kom pas. E mirë që s'ki zë s'kesh një ufë, kështë kërë në shumë e kërë që kom e të buë vendohë se... Qërë që qenë të ripu me meje. A ju ka ku menja me mjëllë flok nërë, e kena për ndryshë nga sponsor Ozone Hair Clinic. Po, unë e menej që si vjetë këmë e bu qatë punë, përshka këse ka fillu me më pengu që kërë të shonë në kërë një fjep tasë këni asa ne, që shtash para disa ditëve kesh me një misjen edhe poshtë në mëngjes dhe që është ngu të shpak mëngjes dhe poshtë një më kështë një më filok si antenë edhe kërë kështë të regjisë atë bitim e më të regu me dhona dhe më për mirë saj. I kërë kesh? Po, dhe po... Ose kam menu që i lidh me kamera? Me satelita. Bërë që?
Në është avë dhe bëj, për njerë, për njerë, së më ka përdu. Sot ju me flekë gotë, amen, se më su mjekë rëmo dhe qelë dy gjithë të kohi, a vedem? Së djetër, dhe. Si djetër. I deni në majtë. Dhe shka të rikë martinit. Po jo, së më ka shumë alja. Po nëse bishëm te i këtë bëhë kia dhe bëj, për njerë, për njerë, në se ka prioritet. Po këthejmë të profesionit e juja, po më interesan më aspari me beqën pianise. Qështë ka ardhë ideja më bëtë tatu artist, do me thonë. A ke pas najsan që prej fëminise, ke pas si dëshirë, a të ka ardhë gradualisht, tre gana pak. Pa, për fëminisë bëjmë e thonë. Kërëm ka fëmi, qështë kërë i kom pa njerës me tatuja dhe atër ka pas shumë rrallë. Gjithë më kom shku mi u fullë, mi vetë që aqy shtek. Edhe, kom provu në klasë 8, mi abo vetë një tatu me gjilpon, me pej, me qështu diqka. Qështu e ja kom njësë, mas një ma... Kërë më shku në studime, e kom ble një faro maqinë të platë, viso me provu që është qënë tek, edhe ja kom bo një vetët, mi u kazu dosë, ta që po di me bo, se së më lejshë, se ma beshë një zlim tajnë. Dhe tha në web, dhe shë tani më bërë anje, ma dhe i këmë bërë. Para në nësë të kështë ditë, të ja bërë vetë. Nuk e di, a këmë ditë, po ata me të shë që po di, ju do të mirë. Ma në e shë ke vazhdu. Këmë bërë pa uza shumë gata, ka 4-5 jetë. Vë qëta është baja kështë e fokusu, në zga bërë. Po, qëta është full time job, njërë, kështë, ja këmë njësë për hobi, si më ka më pëlqenë shumë. Edhe ka dalë ka dalë, ishë mu ka bo bëshur më gjithë me shku në punë. Najs, nice. A të pëlqenë si punë, po, a shkanë me dëshirë me vullnetë gjithë dhe që që ajo shumë me rëndësi është? Po, më nej, për që ato i këmë lojnë këtë sanë tjerë anësh, edhe jo marrë vishë mi shtatë se që una shkejnë punë kërës shkejnë nërvezë. Gjithë shkejnë. Që ajo shumë me rëndësi? Në rek? Të i dhemi ma shpore me një thoni që e ledojnë pjatë, po për një me është ashtu edhe nuk... A përten kush do të kundër të për një është të rej. Kur e bënë që ato që e dënë, kur nuk jetë punu. Edhe kur nuk e një si punë, e një si dashuri shumë të madhe. Po është vishë një ki që kur pasionin e bënë profesion, mandina të vynë edhe një pasion e di. Për shkak se mandina në kur të lirë, kur të vynë diqka me bo, nuk i qka me bo. Edhe me nejtë të në kohën të një të bo të dhe puna bajat. Ty të ka bo një pasjan e rije, e ke njës me dojnë ngërmime, me ngojtë. Me ngojtë pasjan shumë i mirë, vrapimi është, unë e kom qenë edhe vetë sportist, po njëre po harranë, se me punë harranë, e tash po më pëlqenë, po më ka morë bledini mas vetit, a i shumë kondicion, këllë më ka kompleksu, se a i shën gjendë dhe 6-8 km pa pikru lirë. Sa për bënë më shkunde? Shtash i kena mri 4 kështu panon, e tjetë pjesën të desin ato e jetë 8 km shën ato të gërmis, e 4 po vrapojmë, 4 ato të nërë zinë e tash pra alojnë të shtira për mu. Ato jënë another level. Po, farë në nësishë... Po, kreti më rrimë me punë. Jo, ma veti parë u kurën i këmë thonë mas 3 ditë e këna me punë, që stohet të ne parë që dhëtë me shku një gjatë. Kështë dhe analdo. Kallë dhe analdo rekë, qështë ja ke njësë fotografisë? Fotografinë ja ku njësë rastësisht, po pasionin për video e këmë pasë të madhë shumë, se unë e këmë fillu mas pare si kameraman. Edhe vitin 2000, kër është kry lufta, na kemi qenë, imi 5 mi froshit shumica kena kalu në kolegjë tërkë. Edhe në kolegjë, profesorat kam pasë një farë sistemi me në angazhu me aktivitete ekstra tjera, që të në anglishtën extra curricular activities, edhe mandej, aty në kam vetë se qenë qena për qena kena të regu, edhe kemi fillu me punu bashkë me një shok të amen, kemi një me punu në Prishtina Film. Atere Blerin Gjuce e ka pas, a i sa e ka pas op, në Pejton e ka pas zyrën, ofër bankës Raiffeisen sot kështë, edhe kemi fillu aty si praktikanta, po e kemi pas e kamerat 90% kanë qenë gjysëm automatike për bora, dhe na kemi dosh me bu gjirime pak ma ndryshe, edhe nuk kesh, nuk dishem, edhe mandi na e kemi mësu për dikujt që do të me mësu një ere dritën, me mësu dritën e ma letë mësëm prej aparatit, edhe kemi pas blerë një aparat veç me mësu fotografin që me mësu për video. Edhe mandena në ndërku mu më ka përqy aparati shumë, atër ka qenë aparati parë që ka dollë mas filmit që u bo digital. Ka qenë Nikoni D100, i cili ala është legendarë edhe është shumë i mirë, edhe na i kemi pas ble me atë shukun, kina mbledhë shumë pare për me ble qëtë aparat, edhe mandena si pasion, po kadar ka dollë mu mësë mu ka ikë për dorës, më pëlqej ke shumë. E si do mësë, une edhe në atë ku kom bërë sport hiking, kom hitë shumë, në shtapit parëve i kom hitë gjysën e Kosovës, në përkudra dhe kom pasë fotografi, po i shqytësha që të mundë se mi bleshin. Për shembol, deri vunë, që tash ma përmenën që i bankën Raiffeisen që ka qenë aty të përbalë mjenzë studentave, 80% fotografive kanë qenë të mijatë.
kreqe kanë qimë rena aty të Kosovës. Edhe kjo është punë, do më thonë, 2003-2004. Që sa vjetë je fotograf? Fotograf që i kom vendosë më buë fotograf, jëmë prej 2019, a pështu fotografoj për 2003-tës. 2003-tës, këba e gjerë në kajzani fare. Po, është një rrugë e gjatë. Po jetë amartesore që është pas shka në re? Jetë amartesore është shumë e bukër. Edhe këto jë thëmë njerëzit do një me buka dole, më smugut, të më thonë gjeje një herë një... Qështë një shto dhe grunë, të jabona i photoshoota, kështë? E jo, fatë me... Kom qenë të fotografu kur ka orë gruja vishë me bu diqka, po jo, kështë nuk ka qenë që ashtë rosi, se këtë tojnë... E vishë është frëzove rosi një amor, në e snev, në? Jo, përvis, qaqë kom qenë i angazhu me punë që atë ko që nuk kom qenë asë interesum. Dhe thojmë bashkërësi mas pak të interesum që atëhere bashkë për të veke. E se unë e kom tim për kërësore, kom martesën e dasën e krejtë, po që shumë ma kam pas gërdit, so që zdesha me një më për atë punë, edhe më ndina bashkërësi mas pak të interesum djenë. E kërë me njoftu me gru mas 5 mujë si mi po heqë një ere, mas 5 mujë e ka ndodhë një, me një dasë më ndodhë një ras dekje dhe unë anë lu dasë ma, natën, edhe më ndina mu dha kuha e lirë me dalë qatë natë. Edhe me nëzis përre qa me dalë, e më bon vivanti mi ta kuha të prapë edhe që të ja ka njës krejtë. Bon vivanti, shumë shpirë të po bashkë kërë. Shumë shre foto. Këtë ja po shuin hajë në Facebook dhe Instagram të me bon vivanti. I ki jetë dy fëmijë do këtë nësë ka po shumë. Ja, një. Një, vish një. E pas në gëmë. Qik, qëta është i bërë një vjetë. Nice. Qështë po shka na probleme dhe me bo punën edhe jetën familjare, se e di që bërë edhe shumë qëka tjetër, kena me shkuta do tema pak ma vuhën, po të regën apo... Jo, po këne i të burë dash një njëri. Okej, ka ato është përgjësima e ma dhe kejtë sanët, po me njësë përratë me shkurë shpe të kesh ajo. Të burë dash një jetë, të jetë jetë. është shumë sa në mirë. Për ndryshë, Edina që përveç që jeni një tatu artist, ke bu bagi sa në të mira për komunitet. Një ndër ato që përmbjen me në shtashtë është dhe idea dhe verëndimen që u konë, që është nështë prej senet më të mira që ndodhë gjatë periudës së dimrit, edhe të regon për kështë ka orë dire të kjo ideje që me bu që të organizim verëndimen, a i halo pjesë e kësoj, këti organizimi edhe qështë atripi, kallëzëm pak. Na këna punu, unë jena konë studime në Austrije dhe atje është tradit më të me bo që ta Christmas market. Edhe na se studenta këna punu në qatë Christmas market gjithë mërë. Po dhe kur s'kena punu, një s'kena prit me arqa e ko, me dalë, se dimër, me pi një qatë në zetë, vetë, po po shumë lezet, shumë zerë. Edhe që ashtu të menu që diçka i mungon Prishtinës, dimrit është shumë dekë të në Prishtinë. Këna vendosë me një shëtë, edhe këna shty për para, edhe ka ndodhë. Në fillim jena konë viçna, me 4 shtëpiza, edhe këtë një edhe da ka bo që e të bo, për do me shti gjinën me najtë dimrit në fëtër, plus me tjetë para, së me ndodhë. Po, ju ka pëlqyë, e ka prit shumë mirë. Vish, ati kusht ka kritiku? Ha? Në vetërnek që janë ato vila, se u ke mod punën, se shkeshën mund të zeja atje, ma ne i vish në këzër. Ato ajo punojnë edhe vene. Apo? Ope, që ashtu e avat njës, nga pat për kro komuna, pas e i pat pru komunat vetat. Ma ne u bo pa kjesin komercializmu këtë i pak? Ma se nga shkej qa ne, po. Po oke, qëllimi jo në konë... Ama nisma ka qene mirë. Nisma për e gjenaj, se dhe është nisan që ja lemu për menë se respekt, ma e da. Për ndryshe Dina që i edhe muzikant, edhe e kini band, të regona pak edhe për këtë pjesë tonën? Edhe muzikë bëjnë mati, po kërë se unë bëjnë seriozisht, gjithë kapak njërë. Ti kërë gjithë për bëjnë seriozisht, do t'johë. Dhe do dhe e gjithë për nga bu, nga gjë një sami të vla që e të bua. Nisja një është gjuhit tja nej. Në këtë kapak? Muzikën e këta njësë, e kom një... E këta njësë me bu me shokë, i rakon të najtë për i bila, u që u landë, ka thone, e këmë bu një sanë, hotel qëja për ju pëlqenë, e ka lëshu, e hajta e lëshe, tina të kënojnë atë diqka. Që shë patë amë në bende? BMW. BMW, si BMW, si kera? Ja, me vë tonë. A, okej. Qa i vjenë? Bete Milas Vjelan, se s'kena pas i dhe gjush me Alona t'ja dojt ashtu shto. Jo pas në t'buk se këta biznesmena t'ja lën shkronjat e vloz në vren. Pas i s'kena pas fmija t'ja se gara t'ja u shumë lodnë. E më në bëjnë e fmija. E cilë rolle në këtë bëndë men? Vokal. Vokal, a? Po.
Nice. Nice, po mënej, qështu ja ka njës, albumi i par, në hazvat një 10 vjetë, se unë jem kohë në Austri, te istuja është pjesë e bendit. Po, te istuja, pa. A ju kohë në Francë të jetu, atër në vishkët me Harabu të ku në Kosovë, këna një qizu. Kësi në Austri? Grazie, po jem kohën. Që kanë qenë është ta ma shumë që kanë po zhurmë në për qytet e mandena që ato dhe përmendet ajo se në shumë dosma nuk marrë pjesë heqën e të në tonë që 3 vjetë e fundit të në ma pak marrë pjesë personalisht natë në dosma fokusin e kam me bo fotografit e qiftit mirë se që ato mahen mendë, që ato i mahen kujtim se dosma din me kone dhe të lafa se pak është disponimin po, fa dhe qiftë po, se qiftë mënët me ndodhë që dosmën ka njerë musafir të prishin ka njerë e prishin vetë qiftit që si në aktiv sa pagesa ma e modhe që ta ka bu në ikër? A, ndorësëma? Po në Zvicëri ku morë pagisat e mira atje shkon për 1.400 euro në ndorësëm e na i bakshesh shte që ta ka njerë? Bakshesh matë modhe në ku morë në 7-3 javë para pandemisë në Shkop prej një Kosovar, prej një Shqiptari që kupit mi ka mi jo epi genës 500 edhe mu 500 bakshesh jo mirë pa tekstë dhe alo mirë si ku mujtë mirë falemderu a i mandina nuk e majt i dosën për shkak e ka majt në kësë dosën për në shpe ka t'i lirit borët e jo atër në kontë të jesës të pas nga pëtu a zhi dhe 6 muj me atër 100 euro këna shkullu qa bëjsh ala i le gjatë pandemis gjatë pandemisë në kom shku në kom qenë Brezovic a s'kjera ishë në ajsa në vishru? Ja, tjerë, bura nuk ullëqeshin s'ki liftat, unë edhe nuk di me s'ki u mirë, kështu që nuk omë gucu, se ka qenë bura jo e pa shkilën edhe kështu që... Ka po dhe Covid-en, men? Po, në në tërë, po më këtëm pëjtës pëjtje që... Jo, dhe që, se e kena që të pajisën e Covid-en, dhe kështu që ishë orë një farë varion të Afrikan, se e kene dosë të jemi vishë mos nga vjena ishë tjetër Afrikan Për Covid e kom pas Covidin në tërë, nuk e kom kallu letë, kom pas në klimat shpive, kom marrë për minë 26 infuzione, me që si fraksiparina, e zbuljova që nuk është i letë, po... Kërë ke kom të shkua, man? Po, i kom nejtë gopi... Qa këshë mbu qiftet? Se këshë e kom familja, po... Qire, nuk më nështë që tujnë, nuk më nështë me zaventu bopi në unë se tjera. Gji, sërë, pagesa ma modë për tatu që ta ka bu në i kërë. Edhe kanë zëma në eras kërë të ka lypë në e kërës asë të tatuje. Po se dhe njërën me kryo Allah. Po kjo e vetë, po kjo e shë vetë, po dhe në knatë që qëre. Gjëta një të rëgullë. Qa kje, pëso ka po pagjes më atë modhe edhe? Edhe atë ka ndodhë në e kërës në herë me ordhe dhe në ta lypë në e tatuqës. O dohë një abu bajat për s'ke mujtë se klientë dhe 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 në të gjyshë. Jo, jo, unë e hëpja më karam një abu bajat. Në i sanë do ma këndërvu në qëtë të zabua, në i sanë. Po, më karam një abu bajat njerë, jo më abu bajat për më thonë mëj me t'abu më atë mirë, në gjëzaj më atë mirë, më atë zemë. Po të soj e realistë, a vëdim se këto të dëfem në butikë që qatë veshtë a bëjnë, wow, nice. Jo, ja bëj, pësi do më skrive, se nëse... Dë vjenë te ose dy përshqe ma i pjekun, s'kam që a mu të përzi shumë. A dhe të te edhe në që a përdo me përdo. Po kur janë 18, 19 vjetë dhe është që t'u gabu diqka, mundon a mi bindë, mi abu dizajnë në në vetë. Qa e da? Ma të zëja. Po nësa ka pas rrasë që ka insistuaj me bu që ato, ku që a këmbu. Se... Qa e shumë e rëndësi, po du... Po, anyway, a i ka shkoj ka bu dikët tjetër. A të ka ndodhë në e kërë marrë mua bu hekë, ma? Jo, visi më ka ndodhë me rapi shumë në si u qukë. Ku? Ama... E o, a të ka marrë në e kërë shumë me ta bu? Që ka bu tatu njerë, se ka në e mytë shpisë. Ku? Ma... A të ka ndodhë në e rëndë se problemi në i sënë? Jo. Të torë të bolë, qa mi ke bu qikën? Pa ti gjyshja do tip ka dhe. Po do tip ka qëtë zërë, qëtë najta, po e kështë ndonë gjyshën jashtë me pritë që ka të dhu që ka t'hi me bu tatu. Po, zërë. Gjyshja i ka po ku ka t'hi,
ka dal për kje dhe ka arë kër e fa atë, ma bëjke, mas pare ty do t'me të rej. Qa bjo bëm kështë, qa jo kom pak ma fane. Fulla. Po jo të më bërë një kështë, dhe qa të tonë. Tu do të rrimë pak mirë. Ka mirë atë sigurimit për shamo si me pak me ti që së më gjatë të vezi shumë fani. Te për fani e shumë që ja. Në rek, ke punu me shumë VIP artista, të regona gjitha ojëm në pëjtën edhe eksperiencën e përvujen edhe sa jënë të kompleksume në foto, për më interesën kështë, a o probleme punu me ta? Jo, me ta është mas leti me punu, për shkak se shumica pëjtën e ta shetin që dojnë, edhe jënë bu vetë ekspirtat së rafis, pindrejshin vetë, të shkan dole të dromet, është një program i ri i femnave që pindrejshin vetë së rafit, e pitë të prënë, se pindrën krejt, e ta një pishgënjin moshit për këdojnë. Një që pizgotin kom të bitin. Po, krej që është edhe ftyrën e kosh, një farë standard i ri që për dritë këtë. Gëllë dhe malë me jive që ato. Po, i mandina më nëshmi për qyzjet kujna. Po, po, dhe që majtë. Nesë. Dukë është të i bukës, ta një dhe këta e këtë është të maqë pa. U kom punu me shumë ftyra publike, me shumicën për tynë edhe i kom publike fotografit. Dhe me thonë me këtë që akon punu, ata e dhe me thonë një ndogjit më të knoqen, kom pasë bashkëpunim e të dhoja, po nuk jam i fokusu vish me ftyra publike, në ma shumë përqen me punu me njerës tjeshtë, sfit ma e modha është me marrë dikon, a din që nuk ka zve të besim që është i bukur me ngrim, fotografime dhe mja bo një fotografime të bukur. A më përmena doja, në me ndogjit që ke punu me... Për një qëpar industrie. Në krejtë shumë. Po më karo me shumicën e estradës. Me Morenën e di që. Po, Morenën e kom best friend. Me Morenën më karo parë një. A BFF? BFF. BFF. Oke. Edhe me Morenën është që të mund kënaci me punu edhe është në shta modilja, kanktorja, maj lita më butë. Ajo ma shumë hupko mu bu gothi se mi bu fotografit. Dhe me thonë e din sak për 3 sekunda që adanë. Mi me thonë që prej 20 fotove që e bëj, 12 poza i kod në ketë perfekte. Me një herë, të më thonë edhe që atoj vishin i zgjith vete, kam suforën, hini që aty la, edhe din sak që akodën e shesh shumë shpejt, nuk kom po nështa pri krejt VIP-ave mërina e din e para, ose mas shpejti qka është e mirë dhe qka kom e dhejzë. E ko kështu talent, din është artiste vërtit. Për këta tjertë, ljupin pak ma shumë, ljupin ma shumë poza, nuk knoqen me të parën, dhe nuk jepin, ajo e den, veç ma bën qëto, ose ma bën, sa të s'ko ka tripi me bufato, përsa në është ta ollu një ure gjysë, ka ndrejsh flokët edhe prap e lenë edhe, si, a për denë, se e den. A të ka ndodhë nëjë kështë me të refuzu fatët për shumë? Jo, dhe rishtë ashte nuk kom pas refuzime kërë njëtë kështë të fotografive. A ke bon aherë nëjë photoshoot nudet nëjë kuj? Shpesh, shumë pjatë. Kuj nga mi po atë fatë? Ja, i qesin, zakonisht, ashtë disa i ka Instagramat privat, disa kështë. Po nuk është, a denë se që ka puna nudet në Kosovë është bu, a për denë banale, se ti sot Instagramat e njerëzve në 80% fenomen veç gongon gjysmë nota, po qesin tri fat. Shumë, shumë. Si nuk ka diçka, atë nuk e di pse mori diçka banalitet në punë. Është diçka që është atë në bot, edhe shkom një shumë artista që i thirrën në kombo në do kombo në do për mua nuk është arritje me bon nota. Do të thonë për mua është arritje njëri me marr thjesht, me bë bukur më duk interesant, më janë dhënë më të bukurën, më janë dhënë karakterin, më janë dhënë personazhin, ose me qit për një personazh nëse ka nevojë. Ama a vëden nëse bën diçka që shtu mu më duke të sot në shta para luftë s'ka mujtë me qenë kjo si temë interesantë, a dhe nëse kemi qenë popullë ma imbyllën. Ajo pa të bohet në film se Leokon që pa të mpudhë në skenë në diçka? Po, që ashtë, para luftës. Në film shqiptarë, ato vishë mpudhë në skenë, a u pudhë, atë, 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 Më shkena përparu se popull kështë? Na kemi qenë gjithmoni përparu, na kemi qenë i shtrëngumin dhe i mbyllëm prej presionit politiko-ekonomikë. Po, mirë po, po në menej që jemi shumë përpara, edhe po të regohet dhe më thoni popull me 1.700.000 më më tërështë Kosovë, kemi arrit me shkel krejt majët e botës, edhe kemi arrit me dhonë, dhe më thoni, me bo shtu, se haraj korë, më thirë një shakë, dhe përshkoj në Zanzibar, para 3 vjetë e ka kjo punë, edhe ta ma në shdrypa për aeroportet, të betona, ta ma në shdrypa aeroportet në Zanzibar e kesh... O në kesh në këtë Zanzibar e kështë... Jem të folë për Zanzibar, Zanzibar në Afrikë. Po, në një ashtë të thamë, ta më ka daj në Zanzibar më herët shumë, po... Jo, se shdrypa për aeroportet... Pa shte për rritoj pikojt e ka morale. Oke, oke. Edhe, Zanzibar, se harroj kur aeroportet, duket
asë nuk e ti, nuk u po që si stacioni unë me i keqe autobusave në i kasë nuk disi më kun po me ne ku më po më fatë shumë keqe, kos kos, checking as din komunalas, qa me jecas na të shkua të alo është 300 laminat më thun edhe ishi qilo kine rrëti me laminat pistat me parkera nuk e ti, nuk e shi qërsi nuk u më qyrë të atë rrë më të keqe lura në dhe më bërë ja, ja i til ishte aj edhe qka më duhet është që po ma bënaj se të kaj zibidi krejta tipje që ishtu i bo checkingun nëse which country do you come from? Edhe më pja ja nisi me kënu Dua Lipa a thash this country a thash this singer e me arë shumë interesant a thash Dua Lipa e të ke a bëden edhe me arë shumë interesant edhe ajo i e ka këqy Dua Lipën se ka po Kosovë a thash e shike pasushin fort në konveti tak vullën dhe hina a bëdim po me në e zina qëllëm prej celebritës qëllëm prej celebritës kështë posë qëfë mi bu foto Angelina në kom idol edhe Angelina e dënë tatuja ti Angelina Angelina Jolie për mu është my favorite a në që fërka një bashkën të tatuja ajo ka vlon tatu artist në shtarëte a po ju së pëtëshë ok e kom një shok fotografi cili e ka fotografu Angelina mirë po e ka bo NDA që qëtë non disclosure agreement NDA po edhe vici ja ka dhonë fotografi të asojna mirë po është një historie me ta që e tregon Agroni e ka fotografu e Agroni më ka tregu si qëtë i ka tregu Angelina që e ka një tatu aja deshe ka qkymja po edhe Madina i ka tregu që i vloj vetë është artist i tatu të i thonë Angelina kam një tatu vë qkym edhe mu më pëlqen shumë femën e është zakonshme aja edhe më ka pëlqy është një italiane që i prapi shkëtë në mund Leticia Casta ajo është, unë kërë kom qenë i ri, e ka qenë wallpaper i kompjuterit tamë, dhe në dhe më ka pas me të siftyrë, që të dhe e kom vrejt vetën që shumë shpesh. Shumë si kalendorat. Kalendorat e kam një nëgjive. Edhe, ato e në Pirellit, edhe i bën momentalisht është i bërë Pirellit kalendorat, që to është i bërë njëna prej fotografeve më një rambu që i qërë. E bombonjera, ato e në montash. Esmeralda. Ato e në montash. Kallëzëm, a ke bërë tatu për my famous guy, famous girl, my son? Kosovës? Jo, bime të karam i bërë, pa ato e kam në dhe dësë. Te istus, zakonisht ta që në famous, doj një bërë të... Fani, të e kolega, që shkotës. E na i tatu në e kujnë vene intime, për shumë? Nëse i thoi në gjëks vene intime, po gjëse në të shumë. E është stresu se që ke puna e kivish pujë? Jo, ka mujtë në fillim me më dekoncentru, po në dimur jë mësu, po në i tash e kam vish punë, s'ka një dhe ku e bënd tatu. E me më sëm kalzove, sa është shmime maj madhë që e ke morë? Jo, sëpë nuk e mojë bërë, po me nej. E shë avicione. Na i pak shëshë madhë, në i sen? Qmimi maj madhë që e ku morë, ko 1300. Bakshesh, po bakshesh kam shumë nëjtë akohën. Nice. Po së është nëjtë bakshesh që shka me thonë. Zakon është lojnë që aty dikon bakshesh. 5-10-100. Qaj, varë që alë që e të bo. Ty në reka po t'i zhuj kështë se ndatë, ma zekë ndatë. Jo, nuk e kom ri, nuk e kom ri alo. Halo. E nuk e kom ri alo. So e luni basketën? Unë e kom rritë basketën. E di, lu shumë ka pak, me livin. Basket, unë sportet i kom nalë, përshkak se kom frikë mu lëndu, e se njësë nuk e kuptojnë që me fotografu vim këtë trupe. Përshkak që asojna, unë e për të një mërujtë më ndena, i kom bo vishë sportet ma cikuta, përshkak të asë kimi, asë futbol dhe asë basketi nuk e baj mod, përshkak se shumë gjithë për kejësh. Në më tonë, edhe për në dikon që nuk e lunë shpesh, e ti si do mos ti vetë profesionist e vetë ke ungër, apo këtën kështu që përshë ato kom forma mirë, stay safe. E kom posë një storje me Getin, kem me lujtë basket me një salë, diçka dhe, diçtë lujshë me do lujshë akëtë të amën, me bryla dhe, po ma ban Geti, pa. Vlo, tha, ka delë, tha, se mesër kom koncert, po ma thënë unën. Qa shërëne, nuk lujshë a futbol, me një ekip vishë për më e majtë vetë në formë, e edhe ata të shimë me vrakejt, a bëdej në të shakë ndalë, besë nesër kom e dalë dosë, më dhënë. Besh? A lunesh? Iqë, kom lujtë, me le kom ushtru të Blake. Shout out to Blake, trenerit. Dhe i so, i kom njëftu birrat, cigarën e të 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 kom nalë. Oke, kena mi ju provu me basket, se kena një loj, kështë që përshkojna me një blok marketingut, edhe po këthejna me lojën ma të qartë të u patë nëzit. Coming right back.
kena këthy me lojën ma të qartë, të u patë në vetë. E dina që këtë lojë dhëtë me ebë kësh, ose dhëtë mu përgjish. Kështë që i keni ka 5 gjujtje, dosta, në rekë beqë, po shkojna me beqën ma sfari, që dëmë pije pak Golden Eagle, pak energji në fillim. Që loja jam, ja. Që në rikët këtë, shtu e ki vinë, e ki një provë që ose e jetë të në gjithë, me të shpizë. Me të shpizë. Ma halë të rritë para që në gjithë, kur... Pa, zërë. Hajde beqë, shkojnë 5. Qysh 5? Qysh 5? Jo, pa një ajafe. 2-2, hoj që në një të shpo për tërë. E, okej. Merë një bytje. Me qëllë me bune se kësha. Habes? Po të mu përgjith jo. Ma hu kondicionet. Në momenti që ndijeni që e një bohorë. A e bohorë në herë njëtë? Ja. Asë në jam, keqë jam abohë. Së bohë e bërë. Ja, kam zemë. Abo... Së më kujtohet në i thambe, sëm. Për në me? Keqë që shëta? Ja. Asë kërë e konë të mi, asë... Jo, t'i kësha ka du, së fërë. Hajde, hajde. Hajde, e 4 ta. A hargjohë pytjet? Pala ju së dhejtë. Se i kësi ma i shmendur ku. Në gata. E o djege? Pa, gujt. Levis, levis, kine po njëtë. Respekt. Ma mirë rrët kusha. Bravo, bravo, bravo. O kryo, o kryo, o kryo. Pështurve, në pytje. Në rejtë që t'pytje, për që t'pytje për seks, pytja kena bo, për i që t'ha kje. Ape, lëj. Fatëme, shtëme. Njërë ki provë. Mështë bërë. Apa, stari, zbërë. Bravo në rekë, bravo, to nuk ta në gjejmë. Këtu ofërë. Kështë në kamarë në rikën, okej, ajde topin në rekë, merë një pytje. Që trupin. E dhe shpët gënë morë me rrëtë dostin me ta. Pa e meritan. A ma mirë pishman a pikë. Ka njerë ma mirë pishman. A je pishman në erë njëtë në isënë? Ju, për bes ju. Për një me? Për një me, dhe kështë, jëmë të lidu një liber e bashkë që këtë tema atë edhe një nuk kam pishman. Qëli liber në rekë? Êshtë një liber shonë. Një pishman e jo. Mësë ka ma zutra. Libri e ka emren Murgu që shiti Ferrari. Êshtë shumë interesant. So e kështë shiti? Garant e ka shiti me rjetë. Nuk e di, e kështë pa special edition e dyshova me sigurit dikon një diqka milion e ka blinë. A respekt për Murgën. Murgën. O, me tabel që jetë në gjithë. So e ke gjithë? Opa, tri, që ja u qatë. Nova me ta gjithë. E kohë. E kohë. Ma mirë me në zëpytje. Femna të djemë të ushtërën ma me qefë. Në fotografi, ma shumë kom qef me punu me moshkojt, përshkak se teknikisht ma shpejt kuptojnë, femnat ljodhen ka teknika, pritojnë, edhe pse kove të fundit jënë bo shumë të apasionu me masterafis. Edhe ma të kompliku me garantion femnat. Jo, po pritojnë me ngu detalje, fotografia ka shumë të bëj me punë teknike. Edhe përshkak, diqka që e spjegoni moshkë dhe të një herë, femnës do shkë tri herë në aspekte teknike se teknologjia ju pengan. Do me thonë femnat me trullata? Jo, nuk e dojnë teknologji. Nuk e dojnë teknologji. E trenerat e vitnesin. E, të sti. Kur t'i kiti në trenerat këtë pëtë. I kom posë. Më zgëtëve me kalëzu. Hajde. Në rekë edhe një aki, edhe një gjujte. Hajde. E gjohë është da kështë një gjithë. Me qëllëve. A, me qëllëve më qa. Hajde. Thash hajta e apëve një bërgjigjet mirë. Ja, mirë përshutam, mirë përshutam. Nëse jo në Kosovë ku? Në Shri Lanka? Jo. Në dy shtete këmë pëlqenë shumë. Pëlqenë Roma, Italia, përgjësi, edhe më pëlqenë Barcelona. Në tjetër pjesë Spanjës jo, amë në Barcelona po përqef shumë. Nice. Janë dy shtete që janë shumë shqiptarë mentalitet, në siguri që janë mediteran. Po, edhe Katalon të janë bajkës Katalon të janë si shqiptarë, po në të dy shtetet jo njësi në shpe. Dhe më dhënë e ka një qësi mentaliteti, po janë ma të bukër se ka në ujë. E na s'kemi dite, e që aja e bëna ta ma atraktiv. Patagonia në Barcelona që... Po,
tjeshe dhe daj, pëse po kjeshe? Jo, jo, po këtu më da goni janë në Barcelon, që të hypa me një taksi, e a njësa fesha më kësë panjëllesh, daj të menu që e di për në mes, dhjë shore, më da po, po një a komprende, si, si, për në shesh. Djenë, falimderit shumë që këtë, ishte shumë knasi, që ju bota, respekt. Thanks. Kjo ke për epizodin e sotit të Barbershop, shihemi javën tjetër.